Arrestimi i Sali Berishës nga SPAK do të vendoset përfundimisht në seancën e sejntes. Telekursh është prop për dhënien e autorizimit nga Kuvendi për arrestimin e heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha. 6 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Me këtë votim 6-0, Këshilli i Imunitetit dhe Mandateve në Kuvend i hapi rrugë për pilimit të raportit që do t'i paraqitet seancës plenare, ku pritet miratimi i kërkesës së SPAK për arrestimin e ish-kryeministrit. Votës pro të 5 socialistëve ju shtua Juen Keleda Libeajt, i cili u kujdes që të theksonte peshën e vendimit të tij. Nuk jam i dyzuar midis asaj se çfarë personalisht kam këtë bardhë dhe këtë peshë, krahasuar me gjithë ju të tjerët, kam një pozicion paksa më specifik. Standardi që vendosim ne sot, që drejtësisë të votuar nga të gjithë, për sa kohë që aplikohet dhe ky qëndrim që do mbajmë ne sot, të paktën unë, ndaj një ish kryeministri do duhet mbajtur edhe ndaj kryeministrit në detyrë. Për kërkesën e paraqitur nga SPAK-u për dhënien e autorizimit, është i rekomandojmë seancës plenare ta pranoj si kërkesë dhe të lëshoj autorizimin. Faleminderit. Për socialistët është e patolerueshme që Berisha të mos respektoj një vendim gjykate të formës së prerë. Prezumojmë që imuniteti duhet të heqet në të gjitha rastet, përderisa ne jemi të bindur që prokuroria nuk vepron politikisht. Unë do të mbështes patjetër dhënien e autorizimit, jo si pjesë e detyrimit, sepse besoj që rast pas rasti ne duhet të mendojmë edhe të arsyetojmë mbi kërkesat. Ligji është i barabartë njësoj për gjithë. Unë nuk besoj që një qytetar i zakonshëm i këtij vendi do të ketë fuqinë të mos ekzekutojë një vendim gjykate të formës së prerë. Sali Berisha nuk u paraqit në mbledhjen e këshillit dhe betejën e tij përballë prokurorëve Arben Kraja dhe Enkeleda Minollaj, që akuzojnë për korrupsion pasiv, ja besoi dy avokatëve. Gjokutaj dhe Mëngjesi e nisën me një kërkesë procedurale që seanca në këshill të shtyhej, për sa kohë në gjykatën kushtetuese po shqyrtohet kërkesa e deputetëve të Berishës e Bardhit, por që u hodh poshtë me votim. Ne mendojmë se ju duhet ta shtyni ose ta pezulloni këtë seancë derisa gjykata kushtetuese me një procedurë të shpejtuar. Kush është dakord për kërkesën? Asnjë pro, kush është kundra? 6 kundra. Prokurori Arben Kraja i parashtroi Kuvendit të gjitha provat e SPAK se Berisha ka bërë korrupsion në aferën Partizani me qëllim që dhëndri i tij të përfitojë miliona euro. Nëse ish-kryeministri do të mbyllet në shtëpi apo në burg, prokurorët i lanë të hapura të dyja mundësitë. Në varësi të vendimarrjes bazuar në, si thosh, aktet e dosjes dhe bazuar në vendimarrjen tonë si prokuror, do i kërkojmë gjykatës, patjetër njërën nga tyre, ose mund të kërkojmë dy. Se çfarë do bëjë gjykata, pse është histori tjetër. Çfarë kemi ne këtu përpara dhe pse ne kërkojmë, ne kemi kërkuar revokimin dhe atyre masave që janë marrë, sepse nuk ka çështje. Nuk ka çështje. Nuk ka pasojë. Kraja tha se nuk ka pasur asnjë ndikim të jashtëm në hetimin e aferës Partizani. Këtu nuk ka asnjë veprim politik që nga momenti që është regjistruar procedimi penal dhe deri në momentin që jemi sot dhe nuk do ketë asnjë ndikim politik. Gjykata na ka dhënë drejtë deri tani. Mund të mos ne hapim në fund, është çështje e hapur. Në jetën time se marrë ndonjëherë me politik, as më shkon mendja të merrem me politik, dhe as do bëhem kur politikan. Gjatë diskutimeve nuk munguan edhe acarimet. Deri të nxjerr dufin jo, për popullin. Nuk është tu vendi. Jo, nxjerr ku të duash dufin. Nxjerr tu s'është vendi për nxjerr dufin. Ju lutem, jo, ju lutem. Se keni bërë çmimin e fjalës, e keni ngrit shumë. Ju lutem, tu nuk është për shfryr dufin. Në mbledhjen e Këshillit të Mandateve munguan deputetët Gazmend Bardhi, Ervin Saliani, Greta Bardeli dhe Esaj Mir Koreshi.